Krimi në familje për pak ka shënuar tragjedinë e radhës në fshatin Ferm Çlirim në rrethin e Fierit. Fatmir Jonuzi në gjendje të dehur me një armë tip automatike në dorë, ka shkuar në banesën e familjarëve të bashkëshortes së tij, Eriselda Visioni, të cilën e shikoni në këto pamje, me qëllim për të vrarë këtë të fundit dhe nënën e saj, i ati 25 vjeçare Spike Visioni, teksa ka parë dhëndrin armatosur që i drejtohej shtëpisë së tij dhe duke nuhatur rrezikun ka ndërhyrë së bashku me të birin për ta neutralizuar atë. Spike u rrëfen për një report momentet e tmerrit, ku fati familjes së tij varet nga veprimi një të dehuri me kallash në dorë. Unë me qunin isha këtu, sa unë ita nga gjumi dhe qunin sa erdi nga Fieri nga puna, edhe do të avriste, mori kallashin, kishte fshehur tek shtëpia lart që aty duket. Njëherë edhe në momentin që bërtiti unë isha me qunin këtu, dolëm me vrap, vajtëm atje, e kapi qunin, e vun poshtë e ja mora kallashin. Ne ja murëm për mos goditur me armë, se ishte i dehurej, kishpirë. Ndërkohë kunata 25 vjeçares pohon se Fatmir Jonuzi gjatë ditës ishte nën efektin e kanabisit, teksa shton se kjo ngjarje ishte e paralajmëruar. Ai të njëjtin avaz përdorte. Erdi, se çfarë më shente te taraca nuk e gjeta, i patë soreta kërkova nuk e gjeta. Thash, mo u hidh më të njëjtin avaz i tha kur atë spos më morë. Jo, un jam e kam motrën e burrit. I thash, do të thon flisim dhe në një fjalë. Ai nuk të gjote i hidhun ata raca donte gra me zor. Vetë Eriselda e tronditur e ka të vështirë të shprehet, teksa shpreha që ka marrë fytyra e saj tregon gjithçka. Policia e Fierit ka shoqëruar Fatmir Jonuzin dhe sa kaq ka nisur punën për zbardhjen e rrethanave të kësaj ngjarje.